për intervista. Jo, është e vërtet, nuk shkojnë, nuk bëj, ajte kuptoj diçysh. Për plot arsye se kur thojnë me të kallëzu drejt edhe kur pishe dhe në intervista, se të cilë që po shkon je fjallë turta, mendime, që shme jetu jetën, diçka, është një farë depresionës, si, si kolektiv, si vujtje për famë, si kështu që shka me dalë fort me folë, punën e bojmë edhe le ta vlerësojnë. I qef me folë puna për ty? Po, për ndryshe edhe uranën e përshëndesëm, kanë janë abonur shqem, e të kuptu. Me shumë qef, të shpesh, kur e pregadit, të pjanë duaj me ekipit, po, që ka shpia, edhe është shumë e lumëtur me ja u pru. E falenderojmë shtu, live. Edhe live, në transmitim, 34 muaj të Ramazanit i kej agjë. Jo muaj, 34 vite, po 34 muaj i bie kështë nëse i grumullojmë se të linga një muaj. Unë me të kazu drejta, dhe që më vete, dhe buna ma vetë, po tash kur të një vanë prezentim, se zakonës nuk e përmeni, se... është diçka personale? Po, bash personale, po, Ramazani është çështje personale. Menoj, asë një sen tjetër, sa i përket besimit e qka dush, nuk është personale. Se thojnë feja është personale, besimi për se është personale. Mm-hmm. Dhe në këto e në palavra që ju konvenon, me thonë. Mm-hmm. Sepse nuk është personal për arsye se nuk është qa që sinqerë se gjithë mund shet dikush për çdo vej për tjetër. Po të Ramazani dalën sepse mund është me pos lidhën veçte edhe kryu, se jëtë mund së me ditë kërkosh. E është shumë e sinqerë edhe është personal. Mm-hmm. Agjërimin zakonisht na unë kom qenë shumë i vogël, na jemi rritë si familje me do peripeti të një konpej sistemi të Jugoslavis. Unë jëmë rritë në atë shpin tem ku jemi që për shemën në ora 5 më nxez në kanor policia i lëpshim vlaznit, do mi që në shtëri, do i kumë pasë si problema që i kam për milicinë. Na veshën gjithë dhe një tre mujtë dhe të qëshëm, rëshëm, edhe na veshën milicia, që se, do me thonë, po ajo kënaqësia që kemi qenë 7 antarë atërë, edhe në kumë qenë fëmija ma i vogël, edhe kisha që e poqunë të sefer, edhe si fëmi kurioz, pa më thonë kërkosh, nuk më kanë besu asë të shpis me të kalëzu drejt, po në shkollë fillore, dikon për klasës 2, në 7, 3. Sa i ri, në asë. Po, edhe me gjasë në konë kërë konë fillu në ma gjëru konë verë. Që shumë gjatë, edhe po dyqysh knatësia, ajo bashkësia, i lezeti, du me thonë, me qumë me flejtë dhe me qumë gjysë natës me angërë përsi të mi u konë fërë knatësi e ma dhe më jemi knaqë edhe pe asoj moshe do me thonë pe atër ku ma gjeru do me thonë si vjetë nuk i kom në mëru po vjetë janë e sëmëtu se si pa ta në mëru po vjetë të i bo do të farlogari me shok dulë që i kësha pas 33 Ramazana të gjërum, që si vjetë i bjen 34. 34, po, i 34 të si Ramazan. Lejt, po. A ka ndru knatësia mos gjunë si fyrë se kur i ki një profesion yes. Edhe mandi, për plët persona është kogja e vështirë me mos gjunë si fyrë, apo për ty ka mbetë një knatësia. Jëmë artista që si vampira, rritë dhe më njës qutë. Jo, nuk i nevoj mos gjunë e se. Jo, mëre, kush është shpaj njëre që i mirët marë që ata e dinë. Rinqut që ashtu se kanë kreativitetin, soj për këtë qështjes profesionale, kreative, gjithë shka inspiruse, zakonisht qështet inspiruse, artistit i vinë kur është në një farë komoditetit më sprishjes qëtsis. Edhe është në atë komoditetin ku është qashtë që sinqert me vetën e vetë, edhe gjithë shka e fillon inspirimin e kërkon për një dhe 2-3 edhe rënqute, e zkanë e zdenaz vetë pëse rënqute, ose zgjuar, edhe na imi mësu si artista me najtë, se kemi fort problem. Se kemi problem, si fyren. Se kemi problem mas, po as.